Do të flasim me një çift. Ata ishin 6 vite më parë, ishin shumë të rinj, vetëm në gjimnaz, e megjithatë kjo nuk i pengoi që të shfaqin ndjenjat ndaj njëri tjetrit. Dashurohen, një histori natyrisht që nis kështu në fshehtësi, familjarët e vajzës e kundërshtojnë dhe ai vendos që ta rrëmbejë. 6 vite më pas janë shumë të lumtur, janë me njëri tjetrin, janë bashk dhe jetojnë tashmë në Greqi. Ata janë me origjinë nga Korça, do të flasim me Martinën edhe me Arbër Mullaj. Përshëndetje, Martina, Arbër, mirë se vini. Tani unë e thash në mënyrë të përmbledhur që të mos i japun detajet, po të na e tregoni ju historinë tuaj. Ju jeni njohur që në gjimnaz bashk apo jo? Po. Po, po, po. Nuk natyrisht keni diferencë moshe, kështu që keni qenë në klasa të ndryshme. Martina ka qenë 16. Kemi një vit diferencë moshe dhe kemi rastisur në një vit diferencë në klasat të ndryshme, po. Dhe si u takuat, si u njohët, ju prezentoj dikush, apo kishit par njëri tjetrin, na e tregoni pak. Ka qenë disa shoqet e mija në gjimnaz, edhe thjesht që unë i kam pyetur kush është kjo goca që ka erdhur tani në shkollë dhe më kanë thënë që tash i thashë ka erdhur në shkollë. Por pse i pyetët ti ato shoqet? Pse i pyetët ti ato shoqet kush është kjo goca? Isha kurioz për të parë nga ishte kjo goca. Po, po. Edhe thjesht që mbas një kohe thjesht ato shoqet që na futën në një lidhje të dy bashkë, bashkë mamën thoshin gjëra të tjera, kështu Martinës i thoshin që gjëra të tjera për mua. Po pavarësisht se unë vetëm pyesja për Martinën, kaq ishte. Si nuk e kuptova këtë, i thoshin gjëra të tjera Martinës edhe gjëra të tjera ty. Dhe më thënë... Ja, unë shtjekë për unë, kur... Unë kisha vetëm 2 javë që kisha yrë në shkollën e re në gjimnaz, dhe në atë moment, arbri ishe mua. Dëshoqet që kisha unë në... që po thotë arbri tani, ishi në klasë me mua. Dhe në atë moment, më shprejnë dhe më thonë që një djallë nga viti tjetër, në ka pytër për ty dhe në ka thënë që të përqenë shumë, dhe është interesuar për ty. Gjë që nuk pak e vërtet, sepse arbi thjesht i kështë të thënë që kur ka erdhur edhe sa kohë ka këtu. Aha, e kuptoj. Po mirë, kishtë shprehur një loj interesi për ty arbre. Po, po. Dheri diku kishin të drejtë. Po, po. U vini ke mua, pas e më thoshin që... Kërshkojnë të arbre, i thoshin që unë i kështë të thënë që edhe unë jam dhe akorte për qej dhe i kërkoj që të lidhe. Po, në shtiste kjo që nuk ndodhë e mes në dyve. Po, luan i rolin e kupitit, dhe më thënë shoqet. Donin t'ju lidhnin, dhe më thënë. Donin që... Po, po. Oke, po pse me donin këtë gjë, jam kurioze se më vonë, besoj e keni diskutuar me to. Ju shinin si të përshtatshëm për njëri tjetrin? Nuk e di, ka njësur si një loj, si një shaka dhe si përfundon... Shaka mund të qojmë se loj si shtë shaka. Si shaka. Një shaka që përfundon me një histori të bukur dashurie. Dhe më pas, ju filluat të dilni në date, në takime, bashkë me njërë tjetrin, si ndodhi? Në fillim, dilim shumë fshehurazi, sepse nuk mund të umbis një dhe orët e mësimi, sepse ishte dhe gjë e gabuar, kisha shkollën. Pa tjetër. Dhe taktonim për të takuar, ishte një lokal në afër shkollës, dhe atje taktonim një orar, në orarit që neve të shkollës që i kishim pak më të lejt, ashtë i skulpturë ose pushim. Pushimi madhë, takohemi. Që mos linim, mësimin. Që mos linim dhe orët pezull. Po, shumë mirë. Dhe ashtu takoshim, e dinin shumë pak veta për ne të dy, kishtim të lidhur vetëm 6 muaj. Okej, dhe më pas e morën vesh prindrit e tu? Po, po, e mori vesh mami ime. Dhe qëfar ndodhi si reagoi mami apo të afërmit e tjerë? Normalisht nuk ishin dakord, sepse ishte një moshë shumë e vogël, kishte rreziqe, arbri nuk e njihte askush, nuk e dini se qëfar do na sillte jeta, ishim shumë të vegjël, dhe sigurisht që ishim akoma mendje fëmije dhe qëfar bënim sot nuk bënim nesër. Adolescent. Dhe ishin adolescent, tamam. Pa tjetër. Ishim ende të vegjël për të kuptuar se qëfar na sillte jeta neve. E kuptoj. Me gjitha të ti, dhe më dhënë, mami këtha jo, si të tha, nuk duhet të atakosh më këtë djalin? Po, të gjithë familjarët ishin kundër a kësaj lidhje, po. Po ti si reagove, qëfar u thënë? E pranove? Unë në si fillim, ju kam thënë që unë dava, nuk do të vazhdoj më. Edhe telefonin e lija në shpi, por mbanja një telefonin që më dhuroj arbri, e kisha të psheur. Pra i paske gënyër paksa. Po, po, i kam gënyër, sepse nuk dhe që të prishe i kjo lidhja, ishte, e kisha që në fillim nuk e disë, diska më thoshte që kjo gjë është shumë e sigur dhe mos u dorëzo. Dhe filluam nuk po të takoheshim fare, sepse ishte frika e kushërin dhe frika e prindrëve, po se mos në shihnin, por për sëri u morë vesh dhe si përfundim ngul kem dhe i them arbit që sërish nuk duan, duhet të vishë të më marësh.
Dhe ka erdhur dhe ka erdhur më kapa. Një sekund, tani, për asë shkëm të duat vishtë më marrësh, që ta sjerojme dhe këtë. Gjatë kohës që nuk takoheshit dot, qëfar ndote, komunikonit me mesaje, të dërgonte, nuk besoj që të dërgonte letra, dashurie, se po flasim kone celularit, që me mesaje. Me telefon flisnim, pak në tualetet e shkollës, pak në mrapa oborit. Do më thënë ndrimi, më thimin dhe 5 minutës, vinja e shikojnja. 5 minuta, aq, dhe 5 minuta pushim. E kuptoj. 5 minutë. E qartë. Tani, kjo fraza që përdore, hajde më merë, si hajde më merë? Do më thënë, hajde kërko dorën, apo qëfar? Hajde më merë mua, pa kërkuar fare dorën, sepse e dija që të gjithë nuk do ndodhë të ashtu si kur deshim ne. Dhe i kam thënë, kishë dy fjalë, hajde më merë. Dhe më ka shkrytër, më ka thënë, ku të vitë të marë? Hajde më merë nga shpia, i thashë sepse nuk do asë kush. Pra ti do i kje nga shpia, pra në këtë rast nuk bëjt fjalë për rëmbim. Jo, asisht. Nuk është rëmbim, se ti pas ke thënë hajde më merë vetë, me gjithëse ti ke qënë minorene, kështu që duhet thënë. Kam qënë minorene, dhe ka qënë vjeç. Kam dërë jashtë, do më thënë, nuk deshte asë kush, dhe ishte diçka e rezikshme, sepse sërisht nuk e njihja shumë, nuk më njihte shumë, dhe nuk e dija. Dhe me gjitha të rezikove, i the hajde më merë. Oke, qëfar ndodhi atë natë që erdi të mori? Po, më kam... Ka qënë bazdite, bazdite, po. Bazdite, oke. Kemi qënë në shkollë dhe kam përgatitur tërë gjerat, kam zbritur poshte kushërira me një çantë shpine, dhe ka erdhur më kamar me makinë, por, para se të mërte, ka pëtur prindrit, mamin e vetë, dhe i ka pëtëm tjesh një pytje që, o ma, dua një vajzë dhe dua të marrë një shpi. Edhe thjesht më ka thënë që me ndohë sepse je i vogël. Për mendimin tim nuk të prish dëshiren, po thjesht me ndohë se je i vogël, nuk janë gjera si shëkon. Basi muaj mund të ndash edhe pojnë problemet të tjera. Por ti ishe i bindur? Unë isha i bindur, vendosur. Vajte e more atër, të shpia kushërirës, e? Po. Ndërkot, ti Martina kishe bërë gati çantën, theme, me veshje, me roba, besoj? Isha gati. Ishe gati ti. Dhe prindrit nuk ishin kuptuar asgjë? Jo, vetëm në shpi, do më thënë kuptojnë që unë do iknja, sepse jetoja të nena dhe të daja, nuk jetoja të prindrit e mi. Dhe kuptuan, do më thënë unë i lajmërova ta që do të iki, nuk hetë poshtë lidhjen që kam, do të vazhdoj dhe ku të dali. Dhe si reaguan ata? Pra si reaguan të afërmit? Normalisht që nuk reaguan as pak mirë, kam qëndruar disa kohë pa patru komunikim, por sot çdo gjë është shumë mirë. Pra nuk e folur fare me ta për disa muaj? Po, për disa muaj nuk kam folur. E ke fjalën për prindrit apo dajën dhe nënën? Nuk kam folur me dajën, me mamin. Pra për disa muaj ata nuk donin, ishin të zemëruar, le të themi, me ty? Po, ishin të zemëruar, sepse kisha për diçka që ata nuk donin, që unë ta bëja. E qartë. Sot ju jeni bashku bën 6 vite, edhe fakti që jeni akoma bashkë të rekon që kjo lidhje ka ecur, jeni të lumtur me njëri tjetrin, edhe besoj e shini edhe të ardhmen me njëri tjetrin. Po, kure shetë tani ftohtë pas kaq vitesh, si analizon? Bërë gjën e duhur, apo jo? Kam bërë, mendoj se kam bërë hapin më të bukur të jetës time. I kam dhe një dëstime kuptim që nuk besoj se... Mendoj se në qofë se kjo gjë nuk do të ndoste, nuk e di do isha mbyllur, do isha komplet njëri tjetër, komplet jeta ime tjetër. Që ditën që unë kam njohur Arbrin, jeta ime ka marrë komplet ngjyra, ka marrë... Si t'ja u shpjegoj, më thënë jeta ime ka qenë... Po do... Se tani edhe e rritur, do doje që ama gjërat ishin bërë pak më mirë, më qetë, me dakordsinë e prindërve, me pranimin e tyre? Jo? Jo. Po pse jo? Sepse këshu me ndoj se nga kjo këmgullja jo në, ne jemi akoma sot bashkë. Me ndonë që gjithë kjo që ka ndodhur e bën edhe pak si egzotike, si histori filmi, e bën të bukur historin tuaj të dashuris, e bën të veçantë. Po. Okej, edhe që ndronë, edhe kjo. Jam kurioze si të priti vjera e ardhshme në ato momentet e para kur vajte në shtëpinë e Arbrit. Kur Arbri më ka marrë në shtëpi, ditën e parë që kam shkuar në shtëpi, ka qenë vetëm bashkëshortja e vllajt të Arbrit dhe motra e vogël e Arbrit. Bashkë me dy gjyshërit e Arbrit. Vjera me vjerin ishin në Greqi. Po si të pritën?
Më kanë pritur me lumturinë më të madhe. Me lumturinë më të madhe. Okej. Okay. Pra je ndier mirë, je ndier si në shtëpinë tënde, mik pritur. Që në ditën e parë jam pritur shumë mirë. E kuptoj. Shiko, ne jemi në sekondat e fundit dhe patyshim historia juaj është shumë e bukur dhe ju urojmë gjithë të mirat, u plakshi bashk. Keni dëshirë, ju nuk keni bërë dasëm akoma apo jo? Në dhjetor kemi dasmën. Këtë dhjetor keni dasmën? Po, 29 dhjetor kemi dasmën. Në Shqipëri apo në Greqi? Në Shqipëri. Në Shqipëri. Presim të naftoni. Presim të naftoni. Besoj keni dëshirë të keni një familje të madhe, keni diskutuar këto gjëra, të keni fëmijë. Sa fëmijë doni? E keni bërë këto planet? Dëshirojmë shumë fëmijë, po shumë fëmijë. Zoti ma. Okej. Okay. Një këshill, do të kishit një këshill, sot jeni të rritur, jeni gati për të krijuar familjen tuaj, një këshill për të gjithë prindrit që kundërshtojnë historitë e dashurive për të fëmijëve tyre, të cilët mund të jenë edhe në moshë shumë delikate dhe të brisht. Keni një këshill për këta prindër? Ti përkrajnë, të kujdesen mm-hmm. për ta, mm-hmm. ti mbajnë afër. Më shumë për kushtim, japim për kushtim. Të mos i ndalojnë. Mos i ndalojnë, mos i ndalojnë. Pra atë që duan. Pra ti përkrajnë. Edhe pse mund të jetë pak i gabuar, edhe pse mund të jenë të vegjël në moshë. Edhe pse mund të jetë gabuar. E qartë. Arbër Martina, ishte shumë kënaqësi, ju uroj gjithë të mirat bashkë edhe kalofshi bukur edhe këtë verë në Greqi. Gjithë të mirat. E mbyllim me Arbrin edhe Martinën edhe me historinë e tyre mjaft interesante të dashurisë. Shkojmë në publicitet, kemi ende për diskutuar, flasim pak për arkivat shqiptare që tashmë janë të vlefshme, fal një projekti pranë arbreshëve të Italisë. Pas pak.